Pas analizave istologike, mjekësia ligjore greke ka konkluduar mi shkashet e vdekjes e Ilia Karelit. Si pas ekspertizës, Kareli vuante nga një dëmtim i enve koronare të zemrës. Kjë dëmtim në kombinim me thyërjene e kafazit të krarorit gjatë torturimit, kanë quar në vdekjen e të burgosurit shqiptar. Sa u përket dëmtimeve në pëllëmbën e dorës të djatë si pas mjekësis ligjore greke ato i atribuan një plage më të vjetër, duke përjashtuar kështu mundësine torturimit të ti me metodën e elektroshokut, si që ishte supozuar më përpar nga mjekët ligjor. Rezultatet e analizave istologike u bënd të ditura vetëm pakor pasi ishte publikuar video e atërëndit se nga torturimi kolektivi Ilia Karelit prej gardianve të Burgut të Nigritës. Rezultatet e analizave istologike janë dërguar në shërbimin mjeko ligjor të Selanikut dhe prejandej do të përcillin autoritetetve gjyqësore të Seresit me qëllim që të përfshien në dosin e akuzës kundër 15 gardianve të Burgut të Nigritës sot do të paracitet në hetuesi i nënti prej gardianve të akuzuar. Të hënën do të paracitet në katër të tjerë dhe të martën dy të pandeurit e fundit për qështjen. Të martën prokuroria komunikoi masën e para burgimit për i gjash për gardianve. Këta tashmë kanë apeluar në përmjet avokatve të tyre kundër masës e para burgimit. Ata kërkojnë lirimin për shka këtë paregullësive proceduriale të pretenduara për i tyre.